Mirë se erët në Public Square, unë jam Ditmir Bushati. Viti që shkojë dominua nga agresion i Rusisë kundër Ukrajinës. Për që mërit Putinit, për një fitore të Rusisë dhe dërzim të shpetë të Ukrajinës, nuk u përmbushën. Pashkim Europianu të regua mëj fort se që mund mendojë në kundër përgjigjën dhe Rusisë, nërko që NATO rizbuloje arsyen e egzistences saj. Natyrshëm këvit do tjeti lidur nguçt me luftën dhe pasojat e saj. Le të rëndisim 5 qështje që mund të shënjojnë vitin 2023 dhe që pa dushim ka një interes për ne. <tune> Rusia do tjetë një kërcenim serios për sigurinë Europës dhe më mëgjërë. Dheri tani, Rusia e kam bajtur luftën kundër Ukrajinës brënda vëndit, duke shmangur konfrontimin e drejt për drejt me nato me shpresën e lodhjes përëndimit në mështetjen dhe i Shëboja dhe Europa po pojapin Ukrajines disa prej sistemeve më të përparuar ushtarake, duke e trajtuar de facto si një shtet antartë Natos. Përëndimi do të evitoj me gjdo kusht një luft të dret për dret kundër fuqis më të madhe bërthamore në botë, që do të kishte pasoja katastrofike për njerëzimin. Sot, pozicionimi Rusis në arenë ndërkomtare në gjason Miranin, ajo shë izoluar nga bota demokracive të përparuara në rafshin politik, ekonomik, diplomatik, teknologjik, kulturore e sportiv. Rusia u detyrua të largohet nga Këshilli i Evropës. Ministri i saj të jashtëm ju ndalua pjesëmarrja nga Kryesia Polake ose OBS në takimin vjetor të organizatës. Rreth 2/3 e, e shteteve anëtare të OKB-së kanë dënuar veprimet e Rusisë në Ukrainë. Megjithëse më pak se 85% e popullsisë botës ka vendosur sanksione ndaj saj. Ndërko, Parlamenti Europian e konsideroj Rusin si shtetë që sponsorizon terrorizmin. Ashë rastit themi që jo gjithë dhe keqe vjen për keqë dhe t'jemi dëshmitar të një Rusie në shkatrim kryuës? A është një gjashëm këj proces me rënimin e bashkimit sovjetik? Vërtet, ka ende shumë pasiguri siguri për rrët. Lufta në Ukrajin nuk është një operacioni vogël. Ndikimi duhet i jetë shumë më i matë se luftrat e mëparshme të Rusisë. Do shtë asë këtë vit nuk do të kemi qartësi rrët kontureve të një federate të re ruse. E asë gjetis një bazët knaqme për kultivimin e mardhënje të reja me përëndimin. Gjise si, një e qartë. Rruga drejt një të ardhme më të mirë për rusin, varet nga kapitullimi saj në Ukrajin. Lufta në Ukrajin ka hedhur dritë mbi qështjet e pas gjithur e politike dhe krisjet edhe në Balkanin përëndimorë. Me gjitha të, rajoni nuk është në rezik të një surmi drejt për drejt nga Rusia. Më shqetsusë është kapaciteti Moskës për që konfliktet e papërfunduara dhe për ndezur fitilat e destabilitetit. Si kundur nuk duen në nëvetsuar efektet ekonomiket luftës. Serbia nëbetet qëndra në dikimit rusë dhe kinesë në rajon. Ndërko, Bëhe dhe Shëboa kanë ndjekur tri objektiva në mardinit e tyre me Serbinë. Të kufizojnë ndikimin e rusisë dhe kinesë normalizojnë mardhënjët Serbi-Kosovë dhe të mbrojnë integritetin territorial të Bosnjë-Herzegovinës. Edhe pse Shëba dhe Bëhe nuk e kanë shtëruar në tyre në Serbi, suksesin në arritin në objektivat musipërm ka qenë i kufizuar. Serbia deri tani ka refuzuar të i bashkohet sanksionet BE-s kundër Rusisë. Madje ka bërë hapa pas për sa i përket linzimit në pozicionet e politikës jashtme të BE-s. Ndikimi i Kinës në Serbi është rritur në vend që të zgvëllohej. Kjo vije drej në investime në infrastrukturën që lidhet me sigurinë apo lidhjet politike dhe kulturore. Serbia vazhdon të mbështesë politikan që me veprimet dhe retorikën e tyre kërcënojnë integritetin territorial të Bosnjë-Hercegovinës. Pyetja që shtrohet është nëse do të kemi këtë vit një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, bazuar tek një ndërsjellë apo nëse do të kemi një marveshje për normalizimin e mardhemi me styre si një hap i ndërmjetën. Pavarësisht nismës franko-gjermanet, mbështetur edhe nga Shëboaja, Mbretria Bashkuar dhe Italia, shanset për një zidit që ndrushme e përmote për përfundimtare për gjatë ti viti duken të vogla. Serbia nuk duke të gatshme për të njërë Kosovën, apo realitetin faktikë refuzimi i Serbisë për të bashkuar me sanksionet e BE-s kundër Rusisë deri më tani nuk ka sjell pasoja serioze për marrëdhëniet e Serbisë as me Bashkimin Evropian dhe as me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As BE dhe as SBA nuk i mungon ndikimin serbi, pasi kjo e fundit është mirë integruar në strukturat ekonomike përëndimore. Ajo kryen pjesën më të madhe të rekti saj më bëhen, merë investimet konsiderushme të huaj direkte nga jo, pa përëndimin Serbia nuk do të mbjeton dhe ekonomikisht. Êshtë jashtë dhe dushimi se një marveshe përfundimtare, Kosovë, Serbi, do të ndryshon të rajonin për mirë, duke hequr pengesën më serioze, si për Serbin ashtu dhe për Kosovën, në rrugën antarësimit në bëhe. Që kjo të ndodhë, shtetet antarët bëhez dhe natos, që deri tani nuk e ka njërë Kosovën, duhet levizin dret njohes saj. Kjo do të ndimonte edhe vetë Serbin, duke i hequr shdo alibi si kunder do të hiqte Rusis një lefë kërësore në dikimi në Serbi dhe rajon. 2023 shi përkon me 20 vjetorin e Samitit Selanikut, ku konfirmua angazhimi dhe vullneti politik i Bashkimit Europian për antarësimin e të rajonit ton në bëhe. Mirë po që prej Samitit Selanikut vitit 2003, procesi antarësimit shtetetet të Europës juglindore me përjashtim të kratësisë nuk ka zedhur mënyrën për të fuqizuar forca të ndryshimit në shëqëri, apo të rheqër qyretarët në procesin e shtetë ndërtimit demokratik, integritetit institucional dhe rrugën e reformave për zhvillimin ekonomik të qëndrushëm. Nëse bëja dëshiron të transformojë realisht kontinentin, të zjeroj modelin e vetë qeverisjes, ti në kurajoj reforma demokratike dhe tjetë një aktor me peshë globale, ajo duhet të bëjë ofertën e sajtë prekshme, për mes ofrimit të mekanizma vendimuës dhe për caktimit të një afati kohor për antarësimin sa më të shpet në bëhe të gjash shteteve të rajonit tonë. Nevojitet një proces antarësimi i rept, por i drejt, i parashikushëm, mbit gjitha i prekshëm dhe motivus për qytetarët, duke trajtuar me përparsi, sundim në drejtës, hemoragjin demografike dhe hendekun zhvillimor të rajonit tonë matët bëhesë. Një augur i mirë për Shqipërinë do të ishte që për vjetori 20 i samitit të Selanikut të na gjendet të ulur në tryezën e bisedimeve më boen për grup kapitullin e parë që ka të bëjë me parimet themelore të, të shtetit të drejtës. Turqia ka një profil transkontinental. Ajo është një partner strategjik rajonal për Shqipërinë jo vetëm për shkakt historisë me s'dy popojve tanë, por edhe për projektimin e fuqisë që ka si antare NATO-s gëjzetës në Balkan e MSD. Në këtë kontekst, zjetë presidenciale e parlamentaret këti vitin të tërshi, priten me mjaft interes. Presidenti Erdoğan ka pasur disa muaj mjaft mirë, a ishi vetë mi udhejtë si gëjzetës që mbanë mardhënjët mira pune si me presidentin Ukrajinës, ashtu dhe me presidentin e Rusisë, gjë që ndimoj atët në dërmjetëson një marveshje historike të grurit të detit zi, së bashku me sekretarën i përgjithshëm të OKB-s. A i kam bajdur kontaktet vazhdushme me Europianët dhe Amerikanët duke ofruar më shtetjet konsiderushme ushtarake për Ukrajinën, por nuk kanë gruar nga nga, nga tjetër të nga dalësoj procesin e antarësimit të Suedis dhe Finlandës në NATO. Ndikimi ti mbitardhën e Siris, ku Amerikanët vazhdojnë të kenë trupat stacionuara, e bën gjithashtu thelpsor angazhimin e ti nga lojtarët kërësor në lindin e mesme. Kote fundit vjet e re një mardhënje reguluar e presidentit Turk me princin e kurorës Saudite dhe me Emiratet e Bashkura Arabe. Me rritin e madhet pagave dhe politikat e tjera ekonomikët të sapo shpalura për Turqit, Erdoğan shkon mëj sigur dhe rezjedet muet që shorë pavarësisht kritikave në lidhje me përqendrimin e pushtetit dhe devijimin e rrugës europiane në lidhje me reformat e shtetit të drejtës, Turqia mbetet një demokraci zgjedhore. Është normale që dy dekada nga ardha e tij në pushtet, populariteti ti tjet i ti tij të jetë i cënushëm. Sidoqoftë, me interes pritet lëvizjet në bllokun opozitar, nëse do të bashkohen për të mbështetur një kandidat të vetëm e të besueshëm diçka që nuk arritën ta bënin plotësisht gjatë dy zgjedhjeve të fundit presidenciale. Takimi i këtij viti në Davos konfirmoi se sfidat ndaj globalizmit janë strukturore dhe nuk e kanë origjinën tek krizat e ditës. Nuk nxiten nga rënja e fundit ekonomike. Pas tre viteve të pandemisë, për vjetorit të parë të një lufte që ka ndryshuar zinxhirin e furnizimit global dhe ka rritur inflacionin, të gjithë po flasin për të njëjtat çështje globale. Konfliktet ushtarake, ndryshimet klimatike, kibersferën dhe pasojat e shkundjes teknologjike. Thë ndryshe për polikrizat. Por mesa duket edhe këtë vit, përgjigjet pritet të jenë më pak se globale, si pasojë një bote gjithnjë e më të fragmentuar. Ky ishte Public Square për sot. Mirpres mendimet tuaja në rrjetet e mia sociale. Ju faleminderit gjithëve.